Në hotelin Kalamper në Tivaru organizua moduli i fundit trajnues në kuadër të projektit për ndalimi i korrupsionit dhe promovimi i pjesëmarrjes qytetare, të cilin e realizoi AJQ Horizonti i Ri në partneritet me gazetën Koha Javore. Gjatë këtij aktiviteti, pjesëmarrësit patën mundësi të përfitojnë njohuri dhe eksperienca të reja përmes një programi të veçantë të përgatitur nga moderatorët e këtij sesioni, Dina Bajrampashiq dhe Vesna Rajković Nenadić. Pa, uloga medija je vrlo značajna u društvu, pa samim tim i u borbi protiv korupcije. Jako je bitno da novinari kada izvještavaju o korupciji trebaju da znaju da nisu oni ti koji dakle rade posao policije, niti tužilaštva, niti sudstva. Dakle, oni nisu ti koji vrše istražne policijske radnje, niti su ti koji presuđuju, posebno ne prije pravosnažne presude. Dakle, uloga novinara je i medija da ukažu na potencijalnu korupciju i da poštuju pravo na privatnost i sa druge strane prezumpciju nevinosti. To je jako bitno, dakle, da se i prilikom izvještavanja o korupciji poštuju novinarski standardi. Nema velikih i malih tema kada je u pitanju korupcija. Korupcija ima svukuda oko nas, razni su mehanizmi koji su rasprostranjeni kada je u pitanju korupcija, od osnovne škole pa do najvećih političkih odluka, i novinari i mediji zaista imaju jedan širok dijapazon tema kojima mogu u tom smislu da se bave. Mi smo tokom proteklih 20 godina jako mnogo radili na institucionalnom okviru, na zakonskom okviru, na uvođenju raznih antikorupcijskih mehanizama, ali još uvijek nismo vidjeli ni dosljednu implementaciju, ni rezultate, ni pomake u smislu smanjenja percepcije korupcije. Institucionalni okvir jeste važan, to je početni korak, jer se bez jakih institucija ne može voditi borba protiv korupcije, posebno ne korupcije na visokom nivou. Međutim, to nije dovoljno, potrebna je i politička volja, potrebni su i kapaciteti, potrebna je i hrabrost. Činjenica je da se tu radi o jednom veoma ozbiljnom, osjetljivom poslu, da su pojedinci koji rade na tim predmetima suočeni sa brojnim rizicima i po svoj život, ali to je i tekako javni interes, zato što korupcija ostavlja posljedice na sve naše živote. Tema që u trajtua në këtë trajnim kishin të bënin me kuadrin ligjor antikorupcion në Maltëzi, rolin e institucioneve dhe medias në raportimin e korupcionit, teknikat e hulumtimit, hartimit të raporteve, si dhe mekanizmat që ofron ligji për qasje të lirë në informacion në këtë fushë. Kjo aktivitet e përmbyll gjithë ciklin tonë të këtij projekti me një informacion tepër të rëndësishëm për kornizën ligjore institucionale në Maltëzi, për mekanizmat që gazetarët mund të shfrytëzojnë. Ne jemi jashtëzakonisht të kënaqur si organizator, sepse kemi arritur të bëjmë përfaqësuesit e mediave kryesore në gjuhën shqipe në Maltëzi, që nga Ulqini, Tivari, Malësia dhe media tjera që veprojnë këtu në të ne, dhe të gjithë gazetarët, të gjithë përfaqësuesit e zgjedhur të shoqërisë civile po tregojnë interesim për të përfituar sa më shumë informacion dhe për të sadopak të implementuar këto teknika në teren në profesionin e tyre të përditshëm. Këto trajnime janë shumë të rëndësishme për të gjithë ne gazetarët, për të gjithë njerëzit e mediave, por edhe më qartë, pasi që e dim se, siç edhe biseduam në trajnim, që jemi një vend i vogël, ndoshta jemi media apo ju që punoni paksa më vogël, duke i ditur edhe rrethin ton, dhe shumë e vështirë që të merremi me tema të tilla, ju qasemi temave të tilla, pasi duhen dhe janë shumë faktor të cilët do na duheshin ne për t'ju qasur temave tila, dhe ndoshta do ishte mirë ne si gazetarë që t'ju qasemi të punojmë me ato, mirë po është e vështirë që dini edhe ju vetë. Do merri ti guximin si një femër, e dim se që të dyja jetojmë në rajonat pak a shumë të vogla, do merri guximin për t'ju futur një temë të tillë? Pa tjetër që po, gazetaria investiguese është shumë e bukur, mirë po është edhe shumë e vështirë, sepse si që cikët dhe ju vetë, duhet guxim për atë, por do ishte mirë që ne, ndoshta si gazetarë të rinë që jemi, t'ju qasemi temave të tilla dhe që dhe tjerët na shohin, edhe gjeneratat më të reja se ne, të na shohin se me çfarë merrem, me çfarë punojmë, pasi e dim si gazetaria sado që është profesion i bukur, është shumë i vështirë dhe janë të gjitha këto sfida që ne na presin nëse duam të punojmë dhe të merremi me gazetari. Aktiviteti të boj, së bashku gazetarët shqiptar nga Ulqini, Tivari dhe Malësia, të angazhuar në mediat e shkruara, tradicionale dhe ato elektronike.
Qëllimi i përgjithshëm i këtij projekti ishte fuqizimi i kapaciteteve të medjave në gjuhën shqipe në Maltëzi dhe aktivistëve të shoqërisë civile për të ulumtuar dhe raportuar mbi problemin e korrupsionit dhe për të promovuar qeverisjen e mirë dhe sundimin e ligjit. Përmes këtij projekti u ndërtua një partneritet efektiv midis medjave dhe OJQ-ve, si kusht kryesor për një publik më të informuar në luftën kundër korrupsionit dhe forcimin e demokracisë lokale.